përse me bashkimin demokratik për integrim? Bashkimi demokratik për integrim rrënjët i ka në komunën e Likovës, duke pas parasysh se bashkimi demokratik për integrim vjen nga lufta, nga konflikti që është bërë në vitin 2001. Kur do të hapet pika kufitare Bellanoc Stančić? Punimet në bazë të informatave nga pushteti qendror do fillojnë në muajin maj dhe deri në fund të vitit, duke pas parasysh kompetencat në nivel lokal, se ky lloj aksi bie në nivel qendror, deri fund vitit duhet të hapet pika kufitare në bazë të informatave që kemi ne si komuni Likovë nga pushteti i qendror. A ju pëlqejnë tash themet? Asnjëherë. A je person që dorëzohesh? Nuk jam person që dorëzohem, por mundohem të shfrytëzoj të gjitha mundësitë që të arrij deri te qëllimi i caktuar. Mes të mirës dhe të keqes, ku e gjen veten? Unë besoj se shumica dërmuese e njerëzimit e gjen veten te e mira. Në sa borxhe morë komunën? Me 0 denar borxh. Me shkopin magjik, cilin politika ndoj zhdukje? Unë mendoj se nuk duhet unë të zhduk ndo një politikan. Në mbëlsire e preferuar? Baklavaja. Për qëfar i lutesh Zotit? Zotit i lutem për shëndet. A ke vjen ndo njëherë shkrep sa duhani? Unë me sa më kujtuhet jo, ndoshta fëmiri. Ke qenë ndo njëherë i burgosur? Jo, asnjëherë. A je me ndje math? Asnjëherë. 300 pare, sa dele mundesh me i ble? Me sa më kujtohet, 300 pare sa dele mund është mi ble, është një këngë, dhe tash çmimin e deleve nuk e dim, dhe nuk mund të them sen. A me ndonë se rrugë e shkurt del më e gjatë? Ndo njëherë po, por duhet të mendojmë para se të veprojmë. A e luan ndo njëherë urlin e burit me mustaqë? Unë mundohem të jem burë. A i gjelëzon kolegët e tu? Nuk i gjelëzoj kolegët, por mundohem që punën e mirë që e ka, ta marë edhe për veti, ta përvetsoj që të jemi të gjithë të sukseshëm. Çfarë mendimi keni për Fatime Fetaj? Personalisht nuk e njoh, por nga aspektin, nga distanca përmes mediumeve, mund të them se është një zonjë. A ju preokupojnë ngjarjet politike në vend? Më preokupojnë për arsye se edhe ne jemi pjesë të politikës. A din me popite? Jo. Me cilin qytet do të ndroje Likovën? Në Likovën, komunën e Likovës dhe fshatin tim, nuk do të ndroje me asnjë qytet. A ke ngel ndonjëherë provim? Me ngel, nuk kemi ngelur. Cila është motoja jote? Mota ime është që bashkërisht mundemi të bëjmë gjithçka. Më shumë e do djalin apo mbes? Dua të them se edhe djali e ka të vendin e vetë, edhe mbesa, por nuk mund të bëjmë ndonjë dallim të madh. A beson se Dajaku ka dalë prej xheneti? Unë mendoj që shoqëria jonë nuk ka nevoj për dajak. A i pëndu për diçka në jetë? Duke e ditur se nuk kam bo nëj gabim në jetën time, duke mos i hirë ndikujna në hak, qka themi ne, më besoj se nuk jam pëndua. Cili është pasion i fshehur i juaj? Nuk kam pasion të fshehur. Si del njëri unë nga deti i kuq? I lagur. Kush e shkroi Hamletin? Shakespeare-i. Përse më shpejt mund të arrish nga Kumanova në Vranje se sa nga Kumanova në Likovë? Për arsye të ndjatësisë së rrugës. Dhe pse zihet vjehra minusen? Për arsye se kanë shumë punë për të bërë, edhe suni ndajnë punë njëra me tjetrën.